Rishfeti e shmeti që arrin qëllimet në kadastër. Sot policia ka ndaluar një punonjës 41 vjeçar në drejtorinë e Sarandës, por ky nuk është rasti izoluar. Vetëm në 2 vjetë të fundit, në Sarandë, me që po flistim për Sarandën dhe rasti është i Sarandës, janë larguar nga puna 8 punonjës dhe janë marrë masa disiplinore për 7 të tjerë. Për shkelje të ligjit dhe favorizime në çështjen e pronave, këtë vit kanë shkuar në prokurori mesatarisht 2 zyrtar në muaj. Në muajt e vitit 2022, mund të them që janë larguar nga puna 35 punonjës, që nga specialisti thjesht dhe deri tek drejtor rajonal. Gjithashtu janë kallëzuar në prokurori të paktën 8 raste abuzimesh me detyrën apo me pronën. Lame kërkon nga qytetarët të denoncojnë abuzuesit, ndërsa shton se ngritja e shërbimeve online në kadastër ka ulur nivelin e korrupsionit në 12 muajt e fundit.